realisht rasti më konkret jam unë, që ku kam ardhur në fillim fare kam menduar që nuk do mund të dal, nuk do mund të lëviz, nuk do mund të punoj ndoshta aq lirshëm sa mendoja. Dhe realisht kam gjetë komplet një fushë të ndryshme. Ajo çka kam gjetur, kam gjetë njerëz që më besuan, njerëz që më suportuan. Jam rritur në karrierë, kam ardhur realisht vetëm shitse dhe sot jam dhe support, jam finance manager dhe menaxhoj një kompani. Oh, super. Ja, duke të parë ty e Keleda, na vjen një ndjesi shumë pozitive. Parë e kënaqemi që ti personalisht, ndërkohë dhe të tjera, një shqiptare si ty gjendet mirë në një realitet huaj, do të thënë nga ana personale duhet të kenësur gjëra të mirë. Ti vetë çfarë je nga muslimane, bektashi, ortodoks, çfarë feje ke vetë që kur ke, do të thënë, kujt i përket këtu në Shqipëri? Tani ne unë i përket fesë muslimane, por realisht jam martuar me një bashkëshortim është i krishterë. Po, vaj, çfarë? Okay. Do të thënë bota është tani njësoj, nuk kam, do të them që da, këto ka një kohë aty tani ka dalë një rregull që ndalojnë birrat në stadium dhe alkoolet në përgjithësi. Si e ke parë këtë gjë atje? Po perëndimore do të thotë që ti. Po, vëmendja e medias është tjetërsuar deri diku dhe është shumë sipërfaqësore gjykimet. Ajo çka realisht ndodh këtu, siç po edhe shikoni nga videot, ndryshimet ndoshta nga botërorët e viteve të kaluara është sepse nuk do jetë alkooli kudo, por nuk është ndaluar. Janë vende specifike, fan zone. Qartë. Që janë disa vende ku ti mund të shkosh, ke kënaqesh, ka muzikë, argëtim, janë deri në orët e vona të mëngjesit. Nuk është se bën një dallim, domethënë. Okay. Jam e sigurt që edhe udhëtarët kam një pyetje të fundit. Ti ke 6 vjet. Po thonë që në këto 12 vite, që nga dita, nga viti 2010, kur u shpallë që botërori do bëjnë Katar, Katari ka një ndryshim radikal me gradacela, me gjëra. Do të thënë nga 1-10, sa radikal është ky ndryshim si pas teje në këto 10 vite, 12 vite? Është 10. Do të thënë maksimal? Po, maksimal. Realisht, ku kam ardhur në fillim fare, Doha, vetëm Doha ka ekzistuar, dhe madje nuk ka qenë e plot ashtu si që është realisht tani. Tani, i gjithë investimi që është bërë, që thuhet që është bërë vetëm për World Cup, që në fakt është bërë për shtetin, është ndërtuar një qytet i tërë, është infrastruktur, do me thënë nuk është se është vetëm, janë vetëm stadiumet, apo është vetëm World Cup. Botrori është një gol, ka qenë një qëllim i Katarit, që sot e ka arritur, por që gjithë kjo investim është për Katarin, është për të ardhmen e Katarit dhe për vazhdim. E Keleda, ne të falenderojmë për këtë lidhje. Para se të largohesh, ne do të kemi gjatë muajit kontakte tjera me ty. Do doja të më thuaj në gjuhën katareze, arabe, që populli i Katarit e do Shqipërinë. Ma thuaj pak? Nuk e di. Si se di? Se nuk e flet gjuhën arabe? Se flet fare gjuhën arabe? Jo. Pas i fjalë? Vetëm selam aleikum. Atëre dëgjoj si themi neve këtu, por gjithë në fjalë arabisht do të dim ne që neve. Ka ndryshuar. Ishte deri tani Habibi come to Dubai, sot u bë Habibi come to Qatar. Habibi come to Qatar. Ju pasu faleminderit e Keleda. Faleminderit gjithë mirë. Ja, po të afojnë, rimës sërish me lirë kullë në këtë atmosfera e Katarit, se vëndi që ndishëm për sportin, më redi ju me drejtë thotë që është kundër të quarit të botërorit në e vëndë si kë. Tani, ne kemi shansit të njofim një kulturë vetëm një mëjtë futbolë, që për ndryshe, asë jeshtë do këtheshim ka Katarit. Ka shumë njëra, ne nuk do qëmë një futbolë i botëror për një muaj vetë për një orë Katarit. Me atë komtarit që pa